Studio të rinë kanë zënë vend në vitrinat e librarive të qytetit të Durrësit. Bosët të rinë titullohet libri që vjen nga autorët Vincenzo Ceruso, Pietro Comito dhe Bruno De Stefano nga jugu Italisë. Ata sjellin për lexuesit historinë e Camorros, ndragetës dhe mafias, cila prej tyre komandon sot dhe si ka ndryshuar pas arrestimeve të prerëve të tyre. E ndërkohë autori Alfonso Signorini na fut në botën e modës nëpërmjet librit Chanel. Kjo vepër e tij pushtohet nga perceptime sensuale që Coco Chanel i mishëron tek veshjet, kapelat dhe aromat e pangatërueshme të parfumit të saj. Të kuptuarit e financave personale është një tjetër libër që tërheq më njëherë vëmendjen. Vjen nga autori kosovar Flamur Keqa, nëpërmjet të cilit mund të marrim një huri për të kuptuar dhe menaxhuar sa më shpejt financat personale. Këto ishin titujt e rinj të librave edhe për këtë javë në qytetin e Durrësit.